Mos i bën keq. Gjithmonë duhet të jesh i sinqert. Çfarë është më e rëndësishme për njeriun? Paraja apo morali? Zotrin e nderuar, faleminderit për respektin. Dihet ajo se është morali më i vlefshëm se paraja. Po do ta thosh çdo kush kët, po sa vepron personat apo njerëzit sa veprojnë moralshëm. Fjallën e thot, po sa veprojnë moralshëm, nuk diskuto. Aja nuk diskuto. A jeni penduar ju personalisht për diçka në jetë? Po, jo më pendu, po edhe si jo më pendu, se çdo gjogje e këmbo me veti, me plëtë shumë. Që që jash? S'kom pas asë i raste që dëkata të rathoj, apo në kuptimin, do shta pi, pat, jo qëllimisht, pa. Apo ndrejshe. S'kom ofenduosi. Shka do t'kishit përmirësuar diçka të kveqa apo të kshëqëria? Të kshëqëria apo të vetë vetja. Gjithmon duhet t'jesh i sinqer, duhet t'jesh me karakter, nuk du t'i bësh keq askuj, rrasë nuk mundisht t'i ndimojsh, mos i bën keq, qa jo. Falënderit.